Ka përfunduar gjykimi në gjykatën e Vlorës për 5 efektive të rojës bregdetare të akuzuar për ngjarje në 8 janari të vitit 2020, ku 55 emigrant nga lindja e mesme u ndaluan teksa mjeti lundrues me të cilin po i drejtoheshin Italisë pëstoi avari. Pasi u njom argumentat e organit të akuzës dhe palës mbrojtëse, gjyqtarja Arbana Selmanaj rrëzoi akuzat e prokuroris duke i dhën pa fajsim Besmir Mecajt, Bledar Bufajt, Sejfulla Bejas, Roland Canaj dhe Ardit Alikajt. Kjo me argumentin se ata nuk kishin kryer shkelje të detyrës pavarësisht pretendimeve të prokurorit Erjon Shqarri. I pafajshëm u shpall edhe Fatos Dusha, pronari i hotelit në Tiranë, ku dyshohej se strehoheshin klandestinët. Ndërkohë skafisti Emiliano Likaj u dënua me 9 vite burg, ndërsa për bashkëpunëtorin e tij Qazim Ismaili, që merrej me strehimin e emigrantëve, gjykata dha 6 vite burg. Emiliano Likaj dhe Qazim Ismaili pritet të dalin edhe përpara gjykatës së posaçme, pasi akuzohen si pjesë e rrjetit të trafikut ndërkombëtar të klandestinëve. Pesantarët e rojës u akuzuan me argumentin se lejuan largimin e trafikantëve teksa ju afruan portit të Vlorës.